Sipas të dashur, kryesia e klubit me krye me presidentin Vlerand Stavileci ka vendosur që ta nderoj me një mirënjohje ndim trajnerin ton për shumë vite, trajnerin aktual të Stokut i Kret Shatrit. Përshëndetje të nderuar shikues e ju adhurues të basketbollit, jemi pamjen direkte nga Pallati i Rinisë dhe i Sporteve e që po fillon me një moment të veçantë kjo ndeshje, ku në plan të parë, pra pak para fillimit të duelit ndërmjet Prishtinës dhe i Stokut, kryesia e klubit të Prishtinës po e nderon ish trajnerin e tyre, tashmë themeluesin e klubit dhe krye trajnerin e skuadrës i Stokut, Fikret Shatrin, me një mirënjohje, pra e pam edhe momentin e dorëzimit mirënjohjes. Mirë njohjes nga Vlerand Stavileci, pra kryetari i klubit Prishtinës. Pra, thash kjo ndeshje do të hap ditën e sotme dhe gjirë në radhës në Prince Cafe Super League, ku Prishtina është skuadra nikoqire e i Stokut. Bardhe Kaltrit do të e kërkojnë rikthimin tek fitoret pas dy humbjeve që i pësuan fillimisht humbja e thellë kundër Golden Eagle Yllit javën që lan pas 180 e më pas edhe në mesjavë pësuan në El Clasico në ndeshjen e mbetur nga Gjiroja 9 kundër Trepçës 6-6 me 7-6 në ndeshje që u zhvillua në palestrën 1 tetori për shkak që Pallati i Rinisë dhe i Sporteve ishte i nxënë për shkak të ndeshjeve të Champions League në futsal dhe tashmë ai eveniment ka përfunduar dhe skuadra e Sigal Prishtinës kthehet në shtëpinë e tyre në Pallatin e Rinisë dhe Sporteve. Tashmë ndryshimet kanë filluar pas humbjeve që pësuan në Bardhe Kaltrit, po e shohim në krye të skuadrës edhe këtë ndeshje do të jetë Albert Sulejmani pas shkarkimit të trajnerit Zydrunas Urbonas, i cili realisht nuk e tregoi rezultatin e pritur dhe pasi që u kritikua goxha shumë edhe nga shumë njohës të basketbollit dhe edhe pas rezultateve të fundit skuadra e Prishtinës vendosi që të e shkëput bashkëpunimin me të, por sot në formacion të Prishtinës e pam që mungon edhe qendra e tyre, qendra Knowles, i cili me gjas ndoshta dhe është larguar, nuk e kam informatën zyrtare, por do të ndojmë të marim edhe një informatë zyrtare gjatë ndeshjes për të informuar nëse është shkëputur bashkëpunimi edhe me të. Në anën tjetër, trajneri Fikret Shatri, pra në përbërje e ka skuadrën e plot, pra luan kundër ish ekipit të ti Prishtinës me përbërje të plot. Prishtina pra startën me Wilson Rugovën, Davis Berishën dhe Steven Davis, pra edhe Shahed Davis edhe Steven Davis të dy janë në pasqen startuese. Në anën tjetër, trajneri Shatri startën me Prince Whitley, Shatrin, Kelmandin si dhe Devante Cooper, është kjo pasqen startuese në bankën rezervë ka Azemin, Zekajn, Lang, Qërëvis, Demirajn, Shatrin dhe Januzajn. Kurse në bankën rezervë të Prishtina, sonë të janë Harris, Ejupi, Gorçaj, Zeqiri, Istrefi dhe Jetmir Zeqiri. Pra edhe pse po e shoh në formacion Lejson Zeqirin, si pas informatave, ende nuk është i gatshëm që të paraqitet për shkak një lëndimi që ka pësuar. Tashmë po i shohim lojtarët në fush. Pra e thash, kjo është ndeshja e parë ditës së sotme, ku në program do të jetë edhe derbi i qytetit të Prizrenit, ku takohen Bashkimi dhe Proton Cable Prizreni. Edhe duel do të jetë shumë interesant pasi Proton Cable Prizreni në ndeshje vjen nga fitoria e madhe në Karagaq, ku e mposhti në mesjavë Pejën, ndërsa Bashkimi që asesi nuk po arrin të e marrë vetën, do të kërkan të këndelet dhe
të marrë një fitore kundër rivaleve të qytetit. Starton edhe kjo ndeshje, ku tani topi parë do të i takon i Stokasve. Whitley në organizim të sulmit. Me një top i vjedhur i Prishtinazve, rujtja ishte e mirë nga Fisnik Rugova. Dardan Berisha, bukur tek Fisnik Rugova, asistim fantastik i Berishës për Rugovën, i cili realizon pikët e para në këtë përballje. Në anën tjetër, Prince e realizon për 3 për të përgjigjur shpejt i Stokasit në start të kësaj përballje. Steven Davis shkon vetë deri në fund, nuk është i sakt. Rugova në vendin e duhur për të marrë edhe njëherë topin. Derek Wilson për 3 nuk realizon topin duart e Whitley, që niset shpejt në kundërshtim. Do të shkon vetë deri në fund, por bllokohet nga Shahid Davis. Fantastik. E në anën tjetër, edhe një asistim i Berishës kësaj radhe për Davis, i cili realizon me ngulitje për ta rikthyer e përsin në favor të Sigaj Prishtinës, se po e shohim që nuk po kuptohen lojtarët e Prishtinës në mbrojtje. Wilson kërkoi diçka nga bashkëlojtarët, nuk e kuptuan asnjëri, e ndërsa vin pikët tani. Edhe njerë nga Prince, 5 pikët e Stokut i ka realizuar Tyrus Prince, lojtari kryesor i Stokasve. Wilson, Davis, tek Steven Davis, Rugova, Adam Berisha, bukur tek Derek Wilson, edhe njerë Steven Davis, ka personale ndaj ti, bashkëprime të bukura të krye qytetasve. Ndërsa Prince e ndoaj në mënyrë të pale juar. Qëllan Davis. E njerë është i sakt. Davis, një fillim ku e përsia në vazhdimësi është duke ndëruar anë. Shatri, duke që ka personale po nga Shahid Davis ndaj ti. Whitley, Kelmendi, deri në fund, nuk qëllat. Marin topin Prishtinasit, por shenit gabimin nga Shahid Davis. E në anën tjetër, vjen Trishja, pas ati gabimi. Nuk falin i Stokasit, Dardan Berisha kësaj radhe ndalit për 3, nuk është i sakt. Prince, mbrojtje mirë e Berishës, niset vetë në kundërsol, e realizon për të barazuar gjithë shka në 8-8. Ishte asistim e i Davisaj. Prince, tek Shatri për 3. Nuk është i sakti e bolli i ti, u direkt në duart e Steven Davis. Wilson, Rugova, shkon vetë deri në fund, nuk qëllon, por shene nga plani i dytë për të realizuar. Steven Davis e rikthen
avantaj në favor të krye qytetasve edhe një në 10-8. Whitley nuk ka hapësirë për të dëbërtuar mbrojtje mire Wilson. Prince e ka luajtur 1-1 me Shahid Davis. Edhe një tjetër personali ndaj Prince. Ishte personalia e Steven Davis dhe jo e Shahid Davis. Shatri rikta nuk në loj për Whitley. Cooper nga fërsia nuk qëllan. Rugova merë topin. Davis për 3. Nuk është sakt. Zekaj deri në fund. Një tjetër personale e Bardhë Kalterve. Sakt Steven Davis. Dy personale të ti shpejt në këto minuta erdhen. Jep dy gjuajtje të lira. Milin Zekajt. Një qëllën të parën Zekaj. Nuk është i sakt në të dytën. Mbetet 10-9 rezultati kur kanë kaluar 4 minuta e gjysmë më tashmë. Berisha për 3, është i sakt Adam Berisha. Nuk e qëllaj treshën e parë që të ndoj, por në të dytën realizon kapitini pika e 5 të ti. Në anën tjetër, Whitley kundër përgjigjet shpejt. Për të mos e lejuar shkëputje në krye qytetasve, Davis nuk qëllan të bëkthejt në duarte Derek Wilson. Luan 1-1 vetë deri në fund Derek Wilson për të i realizuar pikët e tij të para me vërtet i vetmi lojtar i Sigal Prishtinës, lojtari huaj që ka treguar stabilitet këtë sezon është Derek Wilson, ai i cili ishte i vetmi që vazhdoi pas sezonit të kaluar me krye qytetasit. Paraqitja e lojtarëve tjerë është largë. Shohim ndërtimin e Dardan Berishës, nuk qëlloj, por topin e merë Shahid Davis. Sënë tek Steven Davis që nuk qëllon është ndalur, por mënyrë të palejuar 6 pikë deri më tani nga Steven Davis. E shohim personale në Zekajt. Sa para pra kërështë të Davis ishte edhe njerë në vjenë në gjuajtës e lirë. I që lojtë të dyja të ndime që i pati. Realizon Davis. Edhe njeri saktë. Davis që zëvendësohet. Whitley tek Shatri. Januzaj. Zekaj. Lukohet pasër nga Visare Jupi. Mbrojtje mirë. Me gjitha të marim për sëri topin dhe përfundojnë në 24 sekundat për këtë sulmë të skuadrës e Istogut. Nuk arritën të i gjenë hapsirat për të tentuar në saferët e Jupi të kë Davis. Berisha, bukur të kë Rugova. Me gjitha të e humbë topin. Rugova.
në loj për herë të parte, Kistogo edhe Lang. Whitley. Këtan të upin të Prince. Zekaj. Dhe në fund në lindë Zekaj. Nuk që lan nga gjysë më distanca, por po luftojnë lojtarët e Istogut maksimalisht edhe njerë përfundojnë sekundat. Me gjitha të është era e dy që po ju ndodhë kjo gjë. Por gjithsesi kjo luft pëndikojnë që të mos e lejojnë shkëputjen e krye qytetasve. Wilson vetë deri në fund realizon për 19 me 14. Prince. Shënim mbrojtjen e Derek Wilson. Januzaj. Ka gabuar në hapa. Nderim Januzaj, kapiteni skuadrës Istogut. Mbrojtje e mirë nga Fesnik Rukova. Me gjithë do të kemi tani time out. Në gjithë të kërkuar nga trajneri Fikret Shatri. Kur janë edhe 2 minuta 37 sekunda tëri në përfundim të qereku të parë. Këtë e njëtarë të fush për të bashduar në këto 2 minuta e gjysë mësa kanë betur dhere në përfundim të 10 minutë që të parë. Berisha për 3 realizën edhe një herë Dardan Berisha. Tresha e ti e 2 sonte dhe pika e 8. 3-2 nga via për 3 për 22 me 14. Azemi, nga gjysë në distansa, nuk qëllon. Wilson, Davis, Berisha, Ratiko Azekaj. Azam Berisha deri në fund, në disponim të mirë, sonë të kapiteni, realizon edhe njëherë pika e ti e 10, për të kryuar pikërështë e përsin 2 shifrore, 24 me 14. Wilson tek Davis Kërgova sare u pëndajlit në mënyrë të pali uar është personale e Zekaj. Davis tek Wilson dhe në fund të Derek Wilson edhe a i realizon pika e ti e 6 26 në 14 në anën tjetër nuk e lejojnë kundër sulme në bar dhe kaltrit është jetë mirë zëqira i që luaj ti fundit.
sa përgjigjet Ariana Zemi. 26-16, tashmë minuta e fundit e Çerekut të parë të ndeshjes. Berisha te Këzeqiri. Sare Jupi për 3. Nuk është i sakt Ariana Zemi me topin. Azemi bukur deri në fund, por ndalet në mënyrë të palejuar. Ne shohim depërtimin e tij. Prince zëvendësohet tek Istogu. Teksa Harris në lojë tek Prishtina. Ulet për të pushuar Dardan Berisha që është bërë tashmë kosha shënuesi i parë me pikë dy shifrore. 10 pikë, 2 asistime, 1 top të vjedhur nga Berisha në këto 9 minuta e gjysmë sa ishte në parket. Harris. Davis, deri në fund. Ndalet Shahide Davis. Në të tjetë në vijën e në gjojtje së lirë. Dytën lufton për atë top jetë mirë Zeqiri. Me gjitha të marrin topin mësaferët. E nuk ka ko për diçka më tepët. Përfundojnë 10 minutat e para. 27-17. Sigal Prishtina krijon e përsi dy shifrore. Pavarësisht rezistencës ekipit Istogut në këto 10 minutat e para, të cilën nuk po e lejonin shkëputjen. Me gjitha të kryeqytet asit të udhequr nga Dardan Berisha, që ishte mëj mire në këto 10 minutat e para, me 10 pikë të realizuara e kryojnë pikërisht avantajën prej 10 pikëve 27-17. Në anën tjetër, tek Istogu, Tyrus Prince me 7 pikë është me i daluarit. Pak qaste do të vazhdojmë edhe me Çerekun e dytë të përballjes së parë të ditës së sotme, pra në Prince Cafe Super League. Sigal Prishtina Istogu. Harris, Tech Wilson, Derek Wilson, Tech Davis, nisën e tre lojtarëve, Shahid Davis realizohet. Pika e tij e tretë përpas 4 kërcimeve e 2 asistimeve. Për momentin Harris kur tentoi ta vjedhë top. Sekundat
nuk arin leng të rikthen atat në ljoj. Kërkaj time out gjatë atyre sekundave, por nuk muri përgjigje nga referet, teksa përshojmë pati personale. Në qasë Dai Harris, të dukë vazhdojnë të akon skuadrës së Sigal Prishtinës. Whitley rikthehet në lojë, në fakt do të jenë dy gjuajtje të lira për Harris. Pamë në bank rezervë edhe Malcolm Armstead që u largua nga PEA për të bashkuar me Sigal Prishtinën. Whitley. Azimi. Darjan Azimi bukur vetë deri në fund realizon dhe ndalet edhe në mënyrë të palijuar. Tepërtim fantastik i Darjan Azimit. Dhe personale e Jetmir Zeqirit jep edhe një quajtje të lirë. Realizan Azemi edhe nga vija e gjuajtjes e lirë. Azeqiri për Harris. Davis jetë mirë. Azeqiri nuk ka pik mbrojtje mirë e i stokasve që nisë në kundërsojnë më me Darjan Azemin për 3. Është i sakt, 6 pikë radhazi nga Darjan Azimi për të shkrirë avantajin e krye qytetasve. Davis deri në fund nuk qëllon edhe njerë mërë topin Darjan Azimi. Dalje të mënyrë të palijuar nga Derek Wilson që ngritë të dorë me njëherë. Nardan Berisha në vend të Visare Jupit. E në lojë shkryer edhe Fisnik Rugova. Shatri për 3 nuk është i sakt. Wilson. Se qiri të Harris. Ndojnë me këm nga Cooper. Në shojnë momentin në nuk shonë një pasim nga Jetmir Zeqiri. Në vazhdojnë të takon trupi skuadrës së Sigal Prishtinës. Berisha të nëtonë në 1-3, nuk është i sakë kësaj roade. Azimi kohet nga Rugova. Zeqiri realizan. Jetmir Zeqiri tjetë dy me 23. Whitley. Nuzaj, dherë në fundë nuk qëllon. Rugova njërë me ljarëti në kërësim. Berisha ndaljet për 3 edhe njëherë. Nuk është i sak teksa ku për shkakton personale ndaj Rugovës.
Harris. Rugova. Harris. Tartan Berisha, el njerë të tonë për tre. Nuk realizon asaj radhe Tartan Berisha. Edhe pse nisi mirë me 2-3 në qerikun e parë kësaj radhe, tre herë nuk qëllon. Vazhdojnë të akon topi skuadrës së Prishtinës, teksa po e shojmë Harris. Qëllon edhe njerë, të të katë me 23. Whitley të Cooper, si gjua nga gjusë në distanca, por jo për të qëlluar. Rukova dhe njerë me ngartje në kërcim. Wilson, nuk është i sakt. Harris. Tartan Berisha. Asa rada nuk qëllon. Merë topin Derek Wilson e asistan për Berishën që nuk po arrin të qëllon nga via për 3, por e realizaj për 2 dhe pikën e ti të 12. Do të kemi time out. Teksa e kemi edhe një shkëputje të lejtë në rezultat të bardë dhe kajtëve 36 me 23. Pas e shkriu i stogu avantajën, erdhë një përgjigje shpejtë krye qytetasve, të cilët edhe njerë kryojnë e përsin më të thellë dhe deri më tani sonte për 13 pikve. Minuta deri në përfundim të pjesës së parë. Siga Prishtina ka krijuar përsi prej 13 pikëve, megjithatë po vje përgjigje nga Istoku në vazhdim. Si do të arrin kësaj radhe? Lëshojmë, a do të arrin në fakt kësaj radhe që të rikthehen? Whitley, bukur vet deri në fund të nuk qëllon. Lënduar të shatrit. Whitley, Cooper, blokohet nga Fisnik Rugova. Zeqiri ndalje në mënyrë të pali juar, pikët nuk do të branohen. Personalja ishte në momentin kur e kapi atop. Berisha tek Wilson. Derek Wilson deri në fund realizon dhe ndalet edhe në mënyrë të palejuar. Pika e tetë edhe nga Derek Wilson që barazohet me Steven Davis që të dojnë nga 8 pik. 38 me 23. E që lanë edhe gjuaj tjene lirë Wilson. 39-23. 5 minuta, 10 sekunda, deri në përfundim të qerekut të dytë. Lang. Cooper, kanë të vëndë të Lang. Kanë të për 3, Matthew Lang, nuk është i sakt. Harris mera top. Berisha edhe njerë të kë Harris. Fisnik Rugova do të në tonë për treshe, realizon Rugova pika 5 të ti, me gjitha të kontribut më të madhë ka dhe në kërcime, 7 i ka marë Rugova,
për 22-23 tani ashtu dhe shkëputja më e thell e krye qytetasve sonte. Ja, plus 19, Whitley, a do të kemi kundër përgjigje? Jo, përvin Duarte Harris që nisët në kundër sul, tek Berisha, asistan Harris, plus 21, Bardhe Kaltrit e marrin kontrolin e këti dueli. Dhe kësa tani edhe mbrojtje e mire, Harris nuk arrin të kontrolon topin. Matthew Lang në lojë kthehet edhe Steven Davis. Në anën tjetër rikthehet edhe Orgjas Shatri. Harris, Berisha, bukur tek Davis që ndalet në mënyrë të palejuar. Është personale e Shatrit. Do të rishikohet edhe një herë rasti. Me gjast, nëse kishte personale të qëllimshme apo jo, Davis do t'jetë në vjenë i gjuajtje së lirë. Është personale e qëllimshme e Shatrit, kërkesa e trajnerit Sulejmani për challenge. Do të jetë sakt. Jenë dy të lira për Davis, si edhe topi të takon skuadrës së Sigal Prishtinës. Nuk qëllon në të parën, Steven Davis është era e parë që ga bën nga kjo pozitë. 4-4 ishte para prakisht. Asë në të dytë nuk është i saktë. Davis dhe në fund nuk qëllan. Këtë me qëta dhe topi në duart e ti ka presion. Me gjitha të përfundoj 24 sekundat sulmit. Fa 14, mbrojtje mirë e Istogazve. Të cilë pavarësisht personale se qëllimshme nuk pranojnë pikë. Në atë sol me anën tjetër Shatri realizon. Harris dhe në fund ndalet. Quajtje së lirë Tyron Harris që përduan me 3.3 kërcime, një asistim dheri më tani. Nuk qëllon në të dytën Harris. Bitët e përsia prej 20 pikëve, kur kemi hyrë në 3 minutat e fundit, Kelmendi për 3 nuk është i sakt. Steven Davis më i larti. Berisha të këtë Davis. Harris për 3 nuk është i sakt. Rugova ljuftohen për atop, që me gjitha të përfundohen në duart e Istogazve.
Theut një doj Shahid Davis. Zekajt Kelmandi do të ndonë edhe njërë për tëre. Me gjithë atë nuk realizan. Robin Duarte Berishës, Davis, bukur të Rugova. Nuk që lanë fistik Rugova. Lufton për atë për Harris, që me për trajnë edhe të trajnerit Suleimani. Ora se radhe nuk ka rinë të mbanë brenda vijave. Prince Tech Whitley, John për 3, shkurt e tentimi, Robin Duarte Davis. Deri në fund, Shahid Davis, edhe njëri sakt pika, në ti e pest. Zekaj. Realizon Prince për të përgjigjur. Se një ka buar i Berishës të Serave, por në të dytën shkojnë ai pasim për Steven Davis. Asistimi 5 i Dardan Berishës dhe pika e 10 Steven Davis, që bëhet kësha shumësi i dytën për të shëfrore të kryet shtetasit. Whitley blokuat nga Shahid Davis, kërkon personale, por gjithë shka e pasër si pas referve, e shohim momentin e depërtimit. Zemi realizan. Tentimin e ti të par. I sakt edhe në të dytën. E në anë tjetër. Fisnik Rugova përgjigjet me një tjetër treshe, e dyta e ti sonte, pika e 8, 52-29, kur po afrohemi. Fundit të pjesë së parë personale e Davis, 20 sekonda deri në përfundim të pjesës së parë. Prince është në vijën e zhuajtjes së lirë. E që lanë të parën. I ka shkelur vijën edhe po të realizante nuk do të pranohej. Davis, Tek Berisha, për 3 është i sakt Dardan Berisha.
e realizon të rishën e ti të tret, pavarësisht që 4 herë nuk qëlloj në këtë qerek të dytë. Përfundon pjesa e parë. Pasta pas me 30 e vërsi e dhell e krye qytetasve pavarësisht rezistencës në 5 minutat e para nga skuadra e Istugut, gjithçka nën kontrollin e bardhë kaltërve. E pas 20 minutave të para, më i dalluari tek Prishtina është Dardan Berisha me 17 pikë e 5 asistime, 10 pikë nga Steven Davis, në anë tjetër tek Istugu po dalluat Ariana Zim me 11 pikë e 3 kërcime, si dhe Tyrus Prince që i ka qëlluar 10 pikë tjera. Shkojmë me disa minuta marketing për të urikthyer edhe me pjesën e dytë të kësaj përballje.